Sot jam një i papun, po më tundon gazetaria, ja si i reagon Luarama kur e pyesin për një rikthim të mundshëm në Partinë Socialiste. Luarama e cilësoi Partinë Socialiste si shtëpinë e tij të lindjes politike dhe askush nuk mund të kushtëzoj raportet që ai mund të vendos me këtë parti. Ish nën kryetari LSI-s, i dorëhequr pak ditë më parë la të hapur mundësinë e rikthimit në politik edhe tek Partia Socialiste, ndërsa tha se aktualisht ka një projekt gati për t'u rikthyer gazetaria. Partia Socialiste është partia ime lindjes dhe nuk kam përse ti marr leje askujt në raportin tim me Partinë Socialiste. Jam socialist me bindje dhe qëndrim. E kam për nder atë që tha kryeministri që ti je mbrojtës i gjithë vlerës luftës. Ka thënë ai, sot jam i papun dhe si shumë të papun këtu, nuk jam nga ata politikanë që profesion nuk kam. Jam në tundim për të rikthyer profesionin të parë. Kam paraqitur një projekt dhe jam në kontakte me disa subjekte mediatike për të parë se sa i vlefshëm është projekti im dhe nëse do të gjej dakordsinë, do t'i kthehesha me kënaqësi profesionit si gazetar, ka thënë ai.